Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj. Ja ku po ritakohemi sërish së bashku në kanalin Rrëfime Jete me mua Tirona Lilin, për të ndarë sot një letër që në fakt është e paparashikueshme. Unë do t'ju kisha lutur që ta ndëgjoni nga fillimi deri në fund dhe më pas domethënë të jepni mendimin tuaj. Mos jepni mendimin pa e dëgjuar se mund edhe ta paragjykoni. Kjo që unë do të ndaj sot me ju është një tmerr i vërtet. E keni dëgjuar atë fjalën që edhe po të vdesësh, edhe po të ikësh në botën tjetër, para se të japish shpirt nga kjo botë, nuk mund të marrësh gënjeshtrën me vete. Të gjitha gjërat që i ke bërë në këtë botë do të dalin në këtë botë. Atje do ikësh i pastruar. Dhe pikërisht letra që ndahet sonte bëhet fjalë për këtë gjë. Një grua ka treguar një rrëfim, dëgjoni. Kur mora vesh të vërtetën, thot, ndjeva si kur toka më iku nën këmbë. Edhe sot, pas gjitha atyre që kanë ndodhur, ende më dridhen duart kur e kujtoj atë ditë. Nuk ishte thjesht një sekret familjar, ishte një jetë e tërë e ndërtuar mbi gënjeshtra, heshtje dhe një e kaluar që burim kishte menduar se do të mbetej përgjithmonë e varrosur. Jam një zonjë nga Shqipëria. Kam kaluar më shumë se 25 vite martesë me burrin tim. E kam njohur kur isha vetëm 20 vjeç. Ai ishte i qetë, ishte punëtor, ishte i respektuar nga të gjithë ne. Në atë kohë, unë mendoja se kisha gjetur njeriun më të mirë në botë. U martuam shpejt. Edhe pas 2 vitesh, erdhi në jetë djali ynë. Djali ynë, si për çdo prind, fëmia është dritë e syve. Jetonim në një jetë të thjeshtë, por në një jetë të qetë. Burri punonte shumë, shpesh rinte jashtë qytetit për punë, ndërsa unë kujdesesha për shtëpinë edhe për timbir. Kishte raste kur ai bëhej i heshtur, sikur në të vërtetë e mundonte diçka. Por unë nuk e pyeta kur shumë burrin tim. Në martesë mësohesh të mos të hapësh çdo derë të mbyllur. Mendon se dashuria dhe besimi mjaftojnë. Djali u rit me shumë kulturë. Kur iku për studime në Tiranë, më dukej sikur më kishin marrë zemrën time. Por çdo nënë e di që fëmijët nuk të përkasin përgjithmonë. Atje i mbirë njohu një vajzë. Herën e parë që ma prezantoi, me thënë të drejtën më pëlqeu menjëherë. Ishte e sjellshme, ishte edukuar, me sy të qeshur dhe me një mënyrë të ëmbël të folurit. Dukej sikur e dashuronte sinqerisht djalin tim. Kur i shihja bashk, ndjesha tepër e lumtur. Mendoja, ja Zoti po ma shpërblen të gjithë këtë lodhje. Edhe djali në fillim sillej normalisht, por pas disa takimeve, fillova të vërej diçka të çuditshme tek ai. Sa herë Sara vinte në shtëpi, ai bëhej nervoz. Ndonjëherë zbehej në fytyrë. Një mbrëmje, kur po pinim kafen, nusja po tregonte për nënën e saj dhe për qytetin ku ishte rritur. Në atë moment pash burrin tim të ngrinte kokën menjëherë. Syt ju mbushën me një frikë që nuk ja kisha parë kurrë.
E pyeti nga the që je, nusja e përsëriti emrin e qytetit. Ai më nuk foli për gjithë darkën. Atë natë, kur hym në dhomë ne, unë e pyeta çfarë ke? Pse u bëre i thash kështu? Asgjë, më tha mua, jam tha i lodhur. Por unë e njihja burin tim. Diçka po e hante nga përbrenda. Ditët kalonin dhe sjellja e tij bëhej edhe më e çuditshme. Filloi që të pinte cigare fshehurazi, edhe pse i kishte lënë me thënë të drejtën prej 1 viti cigaret. Zgjohej natën, shpesh e gjeja të ulur në kuzhinë, në errësirë. Dhe një ditë, djali erdhi më i lumtur se kur dhe më tha mami dhe babi, unë kam vendosur t'i propozoj vajzës që dua. Me thënë drejtën mu mbushën sytë me lot gëzimi. E përqafova fort, por kur ktheva kokën nga buri, ai në ato momente ishte bërë si i vdekur. Është herët, tha më njerë. Djali u abiti, tha babi, ne kemi 3 vite bashkë. Thash është herët, bërtiti ai aq fort sa në fakt u tronditëm të gjithë. Ishte hera e parë në jetën tonë që e shihja të humbiste kontrollin im shoq në atë mënyrë. Atë natë nuk fjeta, diçka nuk shkonte, në mëngjes vendosa ta ndiqja. Doli herët nga shtëpia dhe shkoi në një lagje tjetër të qytetit. E pash që të hynte në një kafenet të vogël. Pas pak erdhi një grua rreth të 50-tave. Kur e pash fytyrën e saj, zemra më ndaloi shumë, nusja i ngjasonte tepër. Ata folën gjatë, buri duke i shkatëruar, gruaja qante. Nuk durova më, hyra brenda. Kur më pa ai, u zverdhi tëri. Çfarë po ndodh? I bërtita. Ajo e uli kokën. Pastaj ky tha fjalin që mua më shkatroi. Nusja, tha, është i me bi. Për një moment nuk dëgjova më asgjë, sikur gjithë zhurmat e botës u zhdukën, vetëm zemra ime rihte fort. Gënjeshtër, i thash. Çfarë the? Ai filloi të qante, buri që nuk e kisha parë kur të qante. Më tregoi se shumë vite para se të martohej me mua kishte pasur një lidhje të shkurtër me atë gruan. Kur ajo kishte mbetur shtatzën, familja e saj ishte larguar nga qyteti. Ai nuk e kishte ditur kur nëse fëmia kishte lindur apo jo. Më pas kishte vazhduar jetën dhe ishte martuar me mua pa më treguar asnjë gjë. Po pse tani, bërtita unë? Pse nuk më the kur e kuptove? Ai më tha sepse kisha frikë. Kisha frikë të humbisja ty dhe gjithçka. E pash me neveri jo për sekretin, por sepse kishte lejuar që djali ynë të dashurohej me motrën e vet pa i thënë asnjë gjë. Kur u kthyem në shtëpi nuk dija si ta përballoja. Djali na priste i lumtur pa e ditur se jeta e tij do të shëmbej. Buri nuk kishte guxim të fliste, kështu që e bëra unë. I thash, fillimisht djali qeshi, mendoi se ishte shaka. Pastaj kur pa fytyrat tona, filloi të dridhej. Jo, thonte, nuk është e vërtet. Ajo natë ishte ferë, djali mu mbyll në dhomë dhe qante si fëmijë, nusja nuk donte të besonte, nëna e saj më vonë pranoi gjithçka. Brenda pak ditësh gjithçka mori fund. Fejesa u anulua, familjet u shkatruan, djali iku jashtë shtetit për muaj të tërë, nuk fliste me askënd, nusja ra në depresion. Ndërsa unë mbeta në shtëpi me burin tim, ose më mirë me njeriu që nuk e njihja mirë. Nuk mund ta shihja në sy, çdo kujtim i martesës sonë më duke i rrem. Mendoja për gjithë ato vite kur ai më kishte parë duke i besuar verbërisht. Një mbrëmje më tha, e di që nuk meriton falje, por nuk kam rreshtur asnjëherë së të dashurit ty. E pash gjatë dhe i thash dashuria, nuk mjafton kurrë ndërtohet mbi gënjeshtra. Dhe unë që dikur besoja se familja ishte e pathyeshme, mësova në mënyrën më të dhimbshme se një sekret i fshehur mund të shkatërrojë breza të tërë. Si e komentoni këtë ngjarje të kësaj zonje?